Forcat ajrore izraelite dhe gjatë natës së kaluar vazhduan sulmet mbi rripin e Gazës përkundrejt një armpushimi të dakorduar. Bëhet e ditur se bombarduesit izraelit kryen sulme mbi pozicionet e krahut ushtarak të Hamasit, brigadës izraelite në veri të rripit të Gazës. Dëshmitarët okular rrëfejnë se forcat ajrore izraelite dhe ato të artilerisë gjatë natës i kanë vënë zjarrin sipërfaqeve bujësore në jug, në veri dhe në brëndësi të rripit të Gazës. Në njoftimin e publikuar nga zyra e shtypit të qeverisë në Gazë, thuhet se avionët luftarak të Izraelit kanë kryer rreth 50 sulme ajrore në rajone të ndryshme të Gazës. Në deklaratë gjithashtu është bërë ditur se janë shënjestruar pika ushtarake të grupeve të rezistencës në Gaza, ndërsa thuhet se sulmet ishin përgjigje ndaj sulmeve të mëparshme raketore nga Gaza në Izrael. Në sulme raketor mbi Izraelin mbetën të plagosur të paktën 7 persona, ndërsa më vonë forcat izraelite nisën sulme të ashpra mbi Gazën.